Partia Socialiste është e vendosur për të mos e zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për mandatin e deputetës Olta Gjaçka. Pavarësisht se me datën në 10 korrik gjykata kushtetuese tha se Kuvendi i Shqipërisë është i detyruar për të votuar sipas vendimit të gjykatës kushtetuese. Këtë gjë e quan të rësisht në kundërshtim me kushtetutën kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi. Të shi si mund të imponohet një parlament me 140 deputet që votojë në një formë caktuar nga një institucion që nuk është parlamenti i Shqipërisë. Duke mos qenë dakord me vendimin e gjykatës kushtetuese, socialistët do t'i drejtojnë Komisionit të Venecias për një opinion. Duke i thënë nëse mundet një institucion tjetër jo parlamentar, qoftë kjo gjykatë kushtetuese, të imponoj vullnetin e një deputeti në mënyrën se si duhet votoj apo jo. Pak minuta pas Bledi Çuçit, kreu i grupit të demokratëve Gazmend Bardhi, tha se qëndrimi i Partisë Socialiste për të mos e zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese është tërësisht antiligjor. Nëse majoranca ka vendosur të injoroj kushtetutën e Republikës Shqipërisë, ka vendosur të injoroj vendimet e gjykatës kushtetuese, praktikisht ne jemi në diktatur. Kanë rënë parimet bazë të funksionimit të shtetit ligjor dhe kjo deklarate thënë me lehtësi e çon vendin në kushtet e mosbindjes civile. Mandati i deputetës socialiste u mbrojt në të gjitha hallkat procedurale parlamentare që prej qershorit të vitit 2022 kur u dorëzua mocioni e opozitës, ndërsa socialistët e rrëzuan këtë mocion në nëntor të vitit 2022. Por gjykata kushtetuese në fillim të vitit 2023 e vlerësoi këtë vendim si në shkelje të kushtetutës dhe i kërkoi Kuvendit dërgimin e mocionit në gjykatë. Në prill të vitit 2024, në një votim të paprecedent, socialistët votuan kundër këtij vendimi, ndërsa gjykata kushtetuese në korrik tha se votimi ishte antiligjor dhe e zhbori atë.